gjatë karierës së tij ka mbajtur diku rreth 3-4 intervista, por janë fshir. E për këtë i ftuari jon ka një porosi për keqdashset, e në këtë rast e përmend Noize-n. Qopse mu ka njëri se më ka bloku, më ka bloku Noize-i. Bravo Noize-i. E ti pse? Se Machiavelli tha, fitoje luftën me çdo lloj mundësie. Nuk ka problem se si e fito, po vetëm fitoje. Se ti mbetesh një histori kur e fiton. Edhe ai ditë fitoi. Ai ditë fitoi me polici, ai ditë fitoi me grushta. Ai ditë fitoi me servilizma. Ai ditë fitoi me mashtrime. Ai ditë fitoi në çdo vend me klikime. Ai ditë fitoi me kupa. Ai është i madhërisëm për çdo gjë që del inovatore, është ai i pari. Ai ka njerëzit konsulentët më të mirë që ka bota. Është miliardieri më i pasur i gjithë artistave që ka bota. Ka Ferrari, ka Benz, ka një Benz tjetër, po ka dhe dy Benz atjerë më duket, o po të më shipa rrichëm. Por çka është pasuri si pas Klevios? Për mu, unë e nis nga liria e para, që do të thot, edhe këj personi në fjallë, ky nuk ka liri, ky hecë me bodyguard, ky hecë me njerëz, gjithmonë, dhe ne jemi njerëz, ne jetojmë, ty rridoti me një njëri 24 orë, ose të rrish me ca njerëz caktuar 24 orë, po jo se do, po do rrish se të duhet, dhe ky njeri nuk ka liri, dhe unë nuk kam liri nga arsye tjera, dhe po the, me nisim nga liria, edhe, që duhen ato kur ti nuk di t'i shijosh, kur ti nuk di t'flasësh, ti nuk di t'flasësh, nuk e di se si këta njerëz bëjnë suksesshëm, nuk e di se si një mashtrus që gënjen publikun, që qanë e që bën 1000 poshtërsi për të fitur një lojtavu, publiku e do. Se fitoi, thot, qauaj, ja futi këtit nga mrapa, po ja futi dhe me thik, po ja futi dhe me gur, po fitoi, edhe është djali mirë se fitoi këj gjynaky, se këj usmur njërë para 2 vjetve, kaloi një grip, kaloi një brogoplomoni, edhe shqiptarëve i bje kej shumë, shqiptarët e disi të bëjnë, shqiptarët e bëjnë në mret me sekonda. Ndalojmë te kjo pjesë ku me Sierra është ai përmend edhe disa nga prezantuesit shqiptar. Po me ta çpati? Individ të cilët kanë mundësinë që të ngrenë të bëjnë kingmaker quhen si Patona Gjiu që merret me politikanë, kurse në botën artistike nga rrugaçet e rrugës e rrugaçet e Sharbana Osmani edhe Alaudini Big Brotherit. E keni ju andej në Prishtin. Alaudini të merë nga lagja Shqipëris e të bënd të famë shumë Kosove të ashet ty. A të të lagjes këtu, si kur e zhvipa i. A i dela tje nuk dit lidhi të fjallë. A i dela tje ka fjallorin më të pistë që ty s'ta kishtë gjune i herë veshi. Po ti mërë Klevia do të përshtateshe në një format të tilë si Big Brother VIP. Nuk kisha qëndrur, pse? Sepse atje degraton muhabeti dhe atje jenë kushtet barabarta. Atje jenë kushtet barabarta që do të thot një zhulaq është i barabart me një VIP. Kupta? Tani, qohet Luizi dhe i bërtet Oltës. Kupta që them? Luizi tani syte mi ishte zhulaq. Se njifja unë, Oltën e njifja o dhuroja, ma bëri Oltën për një lek, i themi ne këte nga Shqipëria, ma mërziti. Olta u mundon të ta mërziste, e degradun situatat nga të cilët dolën vetëm sharje, vulgaritet, një impulsivitet para ekranit, kupto se qa po ndohte. Edhe këshu që nuk jetoj unë do të me këta njërës atje, asa ta me mu.
porosi kohet për stresin ku siç duket, nuk i paska punët fare mirë me atë. Mërës tu në t'kape më atërë, a jesh i kapur, nga mu jesh i kapur, ai. Nuk ka ku shkoj, unë e kam rrit atë. A jesh në gjuën e tironësve, a jesh qërë im, a kupta. Për pak ditë ose dhe me orë mund tjetë nga kjo intervist, se do të takoj Noizin në praninë e instancave të shtetit, edhe besoj se do ta bëjmë paqen përfundimisht. Sa, nga erdhi ky vendim? Ky vendim erdhi se u lodha unë. U lodhe edhe ai. Edhe duke u lodhë të dy palët, duke parë që s'po mbar oka, po spati luftë nuk ka paqe. Ajo ka bërë shumë, po ka bërë me një zhulaqin e Noizit, Varrosin e njefti. E kam seriozisht, e njefë, shikoje, bravo Varros, njofka, po mos i prik to, nxirri. Kam bërë duet me lloj-lloj zhulaqe, me tajnë do ta kisha privilegjë. Kështu që normal, tajnës t'i rrish afër vetëm t'a shikosh është kenajsi, duhet pagush. Jo më t'a kesh pjesë të jetës tate, se bëhet pjesë e jetës ajo. Personalitet perla, ne ki vojani, Bukari, Instagrami, Logio, Kina vojani, Ty qyri se nga ilo, drasi, motra vojani, Kangon e tuk edhe, qyri vojani. Unë i njof një imaginata, edhe më duken si kur jam i dashurur me të dyja motrat. Edhe i mendoj shpesh ato se dit, se s'din që ato, si të regoju, e në tipi fshet kështë, nuk i të regoj gjitha live. Mbaruan pyetjet Blitz dedikuar karierës së reperit nga Lushnja. Ai premton edhe shumë këngë të reja, që është i bindur se do të shndërrohen në hite. Me që më ke artë në shtëpi, edhe du t'a japë ty si lajmas, nuk e kisha thënë privat, për t'a themë këtu. Po mos e pri dhe këta mbaje, se t'a kesh ekskluzive si lajmë. Kështu që bashkëpunimi im dhe jetë me një nga femrat, po themi që e njef gjithë bota. Ti ndoshta se një. Unë zbëj pjesë në botë. Eshtë italiane, e quhet Laura Pausini. Laura nuk e di dot ka shfaq interes se i kam fol për mua, ka dëgjuar muzika gjitha, edhe fola para ca ditve vetë me Laurën, edhe unë djeva mirë edhe i kitë jetoj në Itali me Laurën fare pastaj. Tani flasim për live-et në TikTok, që është një gjë e shpesh që Klevio bën, por ai hapi zemrën e na zbuloi shifrën maksimale që mori nga ky rrjet social. Tani ka shku na 40,000. 40,000. Jo në mu, jo, nuk e kam me mujun. Unë e kam kshu, a kupto, mushet 1,000-2,000 i tërheqëm. Mi bje postieri këtu, kam i shok që i tërheqë, është tip hakeri, a i meret me këto punë, se unë zëtimën. Vetëm ja japë kotin, edhe marë lekët. Kur vinë lekët këtu, e di unë se qa bëj me ato lekë. Kuptan? Qka vlerë mas shumë te? Po qa shpenzon për garderobë shumë, unë. Shumë shumë të kujdesur. Unë jo që shpenzoj për garderobë, po dhe lekët e fundit i qojtë e robat. Unë jam gango artist. E ata një, e peti sa desha unë për të veshë. E? Zbulama shifrën mujore ose ditore që ke marrë nga TikToku. Nga TikToku. Shifra maksimale më e forta. Mm-hmm. E? $240. Shifra më e çmendur në ditë.